Darka e vitit të ri po afron, e bashk me mishin e pjekur, shoqërues të përhershëm të ti janë edhe pijet alkoholike. Por jo vetëm ato, ditët e fundvitit dhe veçanërisht nata e ndërrimit të viteve, shënohen me rritjet të konsumit të ushqimeve, të llojeve nga më të ndryshmet. Rrjedhimisht, në rast se këto ushqime dhe pije alkoholike janë të pakontrolluara dhe jashtë standardeve, ato përbëjnë rrezik për shëndetin dhe jetën e njerëzve. Në tregjet e Durrësit, pijet alkoolike në disa raste tregtohen jo vetëm jashtë çdo standardi, por edhe jashtë çdo filtri kontrolli. Më së shumti bëhet fjalë për pije të llojeve ver ose raki, të cilat prodhohen në kushte artizanale, në bodrume apo puniste jashtë çdo kontrolli të inxhinierit kimist apo të teknologut. Sigurisht që në kohë festash konsumatori reagon duke rritur fuqin blerëse. Nga ana tjetër, edhe tregtarët shesin më shumë artikuj, por rreziku qëndron tek ajo kategori tregtarësh, të cilët spekulojnë jo vetëm me çmimet, por edhe me cilësinë, duke nxjerrë në treg mallra të ndryshëm konsumi me datë skadence të tej kaluar apo duke tregtuar pije alkolike të falsifikuara apo madje edhe të punishteve që për hir të fitimeve përdorin alkol industrial, bojra kimike e të tjerë element këto mjaftë rrezikshëm për jetën. Përballë këtij realiteti, televizioni Adrianet i bën apel konsumatorëve që të mos bien pre e pijeve me origjinë të dyshimt, apo të atyre që trumbetohen si verëra biologjike, të cilat prodhohen në kushte skandaloze dhe jashtë standardeve teknologjike. Pikërisht për këtë, njerëzit duhet të ndërgjegjësohen dhe të tregojnë të kujdesshëm kur blejnë asortimentet e ndryshme për tavolinën e ndërrimit të viteve. Megjithatë, vit pas viti vërehet një rritje ndërgjegjes së konsumatorit dursak për të blerë pije me origjinë të kontrolluar. Në fakt unë edhe në qik rush që ashtu e mund të bëj dhe vetë në shpi, se di, dhe më thënë se kam pasur vlajnë që bënte vera dhe kështu që po më tepër e marë në supermarket, nuk përdor asnjë kështu nga fshatarët, se nuk e di se si e ka prodhuar atë. Pra ju mendoni se konsumatori shqiptar ka arritur një nivel të kënaqur në ndërgjegjësimi? Po. Ajo është më kryesorja. Edhe unë ndryshojnë ato vera, se i bëjnë me bojra, me gjera, kështu edhe kam... Më shkon, fiksimin e kam të keqë.